investimimi prej, që ka qenë 200 dhe apo atë gjitha shumë në rubrik karburant, që ka shpyrë të shumë më atë tjerë, faktikisht edhe ne kemi ngoni pati në gjyfot, cilë e sekretarat e ndërtimin, në këtë rast nuk ka drejt, në objekt në cilë është të funcionu dhe në prëmë privat, në cilë është pak në tratimin në prëmë gjitha, ta është të shumë në vendime në atë tjerë, ato, me ndaj që është pak një vendim i gudshëm prej komunës, e sekretarat e komunës, Që do të veprani tash? Na do të veprojmë bashkëpunim me komunën, normalisht që na do të kundërshtojmë pa ligjin ta përkrojmë. Po që është do të bashkëpunojmë në aspektin e ligjit, në aspektin e na çka kemi drejt në të tërheq me pesa që kemi drejt. A do të arrinoni objektin për 2-3 ditë si sta drejtori? Po, nëse kërkohet me komunën se vetë jemi shpejt, po. Ka është objekti me leje? Objekti ekziston prej 2002-të, se është procedurë legalizime, me që nëmë. Faktikisht prej 2007 është një procedurë të objekteve pa leje që janë në procedurë të legalizime. Që që do të tathimin pro në është u parë, bit është funksionimin e objekte të të shumë atë. Do me thonë nëse, pra, nëse këta vinë me rënullu? Ne faktikisht praprakisht që se merët një vendim i tiju, që është u gjenë si sëtë që është marë, ne do të shmontojnë vetë dhe të molinë vetë. Që që s'ma nevoj një kujti komunës në shka nërë, në shka në Emri të mbi emri ju me? Gjëzim, gjëzim. Falim dhe. Falim dhe shumë.